Kryeministri Edi Rama ka folur me shifra për sa i përket procesit të rindërtimit. Në konferencën e përjavshme, Rama ka bërë me dije se janë hapur 19 kantier ndërtimi, 13 prej të cilave banesa individuale dhe 6 lagje të reja, punimet e cilave do të përfundojnë brenda 2-3 muajsh. Kreu i qeverisë tha se shtëpitë e reja do të jenë cilësore, madje ka bërë një krahasim duke thënë se nuk do të ketë asgjë ndryshe nga një shtëpi në zonën e ish bllokut. 4 miliard lek të buxhetit të shtetit të vendosur në dispozicion të rindërtimit, prej të cilave 32 janë të alokuara plotësisht. Nga këto, deri në fillim të tetorit, janë 70 milion dollar të derdhura dhe faktikisht bëhet fjalë për shtëpit për cilat një mas për ditë më e konsiderueshme banorësh po marrin qelsat. E gjithë pjesa tjetër e shumës është aktualisht në themelet apo në strukturat e ndërtesave të reja, të shkollave, të qendrave komunitare dhe të infrastrukturës rrugore dhe nëntokësore të atyre që do të jenë së shpejti lagje të reja të ngritura plotësisht nga e para.